Gebet mir gehalten. Dojnë në qizue, dikun 1973 në Rëtë Beograd. Të më tonë kam të artë, unë i mbaj, i kam. Se të më i vjetëri për tonë. Së shumë ati. Po që të shvëllohet të duke. Në kojt. Baba jam, qëf ka dishoni, dërmishi vlad, jetishi, kjo ka qenë magjistër, krejt, ka shkruar 22 libra dhe është morë me kongë me kërë. Kjo kem qamilin e vogël, dervishoqa në demosh në ziri. Adem jashari, qëf ka dishoni, në vitin 67, fotografum atër ka pas. Në zmi e pagarusha, yllë, i shqiptare. Halit Bajrami, Durmish Kadishani edhe Habib Shala. Tu e në qizue dikun 1973 në Rëtë Beograd. Ja 68. Dhe mojre në trajet mi i jatë kosh. E bojte më lojde. Kam parë me voqë, djekë dhe nizi. Ora kam parë.